Situata aktuale ka një rrëmëqëmbje të themi të gjithë sektorit për sa i takon prodhimit të veshëve të këpucës, duke marrë një krahasim me vitin 2019 që ishte viti normalitetit, që siç mund ta quajmë, ka një rritje në rreth 70% të kërkesave në krahasim me 2019-ën. Patjetër që kjo rritje e kërkesës nga vendet e huaja për të prodhuar në Shqipëri, patjetër që bie ndesh ose të themi qendet në vështirësi sektori jon për të përgjigjur këtyre kërkesave, për shkak të shumë problematikave që tashmë ne kemi, që është amortizimi i pjanëve prodhuese, mungesa punëtorisë dhe shumë politika të tjera ekonomike që qeveria duhet marrë përsipër dhe duhet ndërhyjë që sektori të jetë i gatshëm dhe të bëjë këto prodhime të përgjigjesh kërkesave të vendeve europiane.